E hapim këtë edicion informativ me një ngjarje të rëndë, siç po e ndiqni ndërkohë edhe nga fleshi informativ në Tiranë janë raportuar për krisma me armë zjarri, bëhet fjalë për në zonën e cila njihet si Kodra e Diellit. Nga kjo ngjarje deri më tani është raportuar për një të plagosur i cili me sa duket është jashtë rrezikut për jetën. Në vendin e ngjarjes në fakt ndodhet gazetari Sokol Dema, i cili do na raportoj për më shumë detaje në një lidhje të drejtë për drejtë telefonike. Mirëmbrëma Sokol, të përshëndes, si ka ndodhur kjo ngjarje dhe derim tani është raportuar për një të plagosur. A ka të lënduar të tjerë nga kjo ngjarje? Po, Emiliano, përshëndetje. Në fakt është një ngjarje e minutave të fundit e cila ka ndodhur pra pikërisht në kryeqytet, bëhet me dije se në zonën e njohur si Kodra e Diellit, pikërisht pra në Tiranë, ka patur pikërisht një konflikt midis dy personave i cili ka përfunduar me plagosin e njërit prej tyre. Bëhet me dije se zënka ka qenë fillimisht mes dy komshinjve dhe njëri prej tyre ka qëlluar pra kundrejt tjetrit me armë zjarri dhe ka mbetur i plagosur. Para prakisht, si pas të burimeve pranë policisë, bëhet me dije se personi që ka mbetur pra i plagosur në këtë ngjarje është jashtë rrezikut për jetën, ndërsa nga ana tjetër, me sa duket, policia ka identifikuar edhe autorin e ngjarjes, ndërsa është vënë në kërkim të tij. Siç theksova Emiliano, ngjarja është akoma relativisht e freskët dhe vetëm pak minuta më parë, policia ka mbërritur në vend ngjarje dhe po punon për të mësuar mbi rrethanat dhe shkaqet pra që kanë çuar deri në konfliktin e këtyre dy personave, komshinj me njëri tjetrin që përfundoi pikërisht me nxjerrjen edhe të armës së zjarrit dhe më pas të njërit prej tyre i cili qëlloi në drejtim të komshiut të tij. Patjetër që rrethanat pritet që të sqarohen nga ana e policisë, efektivët e komisariatit numër 1 tashmë janë në vend ngjarje dhe po mbledhin të gjitha provat në vend ngjarje për të kopësitur edhe motivet se për çfarë arsye pra ka ndodhur gjithë ngjarja në fjalë. Sokol, zona Kodra e Diellit është një zonë mjaft e populluar, por ku ka ndodhur eksaktësisht kjo ngjarje? Ka qenë një blok pallatesh, bar kafe, pra ku ka ndodhur? Emiliano, është një ngjarje e cila ka ndodhur pikërisht në Kodrën e Diellit, në një hapësirë pra pallatesh. Dy personat që janë konfliktuar janë komshin me njëri tjetrin, pa diskutim që kjo zonë është mjaft e populluar dhe në një farë mënyre pa tjetër që mund të kishte rrezikuar edhe personat të tjerë, por pa diskutim që për fat të mirë edhe i plagosuri pra i cili ka marrë edhe plagët nga kjo ngjarje, për fat të mirë është jashtë rrezikut për jetën. Pa tjetër që është transportuar në drejtim të spitalit të traumës në Tiranë për të marrë mjekimin e duhur, ndërsa si pas policisë gjithçka pra ka ndodhur në një konflikt relativisht të thjesht, pra të paktën para prakisht, si që raportohet nga burimet tona policore në lidhje me ngjarjen në fjalë. Pa tjetër që policia tashmë ka dërguar edhe një njoftim zyrtar, pra edhe për ngjarjen në fjalë dhe sqarohet pra se gjithçka ka ndodhur pas një konflikti i cili ka ndodhur pra mes një 35 vjeçari dhe një tjetër person i cili tashmë është nisur është në kërkim nga ana e policisë. Sokol Dema, falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë.